Një minutë gjysmë televizive për secilin, si motivohet i riu, krau i punës sot në Shqipëri? Çfarë duhet bërë? Ta kemi mbyllur me si jetë mirë. Se unë do flas pozitivisht. Po ka ju rezultat. Pesimisti. Më duhet se ky vend zbohet nga ju nga linia i bie, si thon. Nga ata që janë rritur, janë zhgënjur dhe prej zhgënjimit. Ne jemi të rinj, ndoshta kemi ëndra, e ushqem vetëm. I kemi ëndra, që ëndra janë vasteve dalin, ku i dihet, do punojmë për të realizuar gjithsesi, le të vazhdojmë njëherë analistët edhe. Jo, për të shakas. Unë mendoj edhe ndoshta nxitur edhe nga ndjenja ime nga sporti për përfaqësimin e Shqipërisë, jam shumë adetarizme, e kam shumë ndjenjë adetarizmit edhe mendoj dhe shpresoj shumë që Shqipëria të ndryshoj, por sigurisht ndryshon vetëm në saj të optimizmit edhe energjisë pozitive që besoj shumë që ne të rinj duhet t'ja përcjellim shumë njëri tjetrit, me shpresën që çdo gjë do të rregullohet dhe duhet të shkojë ashtu siç duhet. Nuk mund të them vetëm me shpresën, sepse nëse rrim shpresën kot pa punuar, asgjë nuk mund të ndryshojë vetë. Megjithatë, nëse shumë gjëra do të ndryshojnë, qoftë nga vlerësimi, nga mënyra e meritokracisë, nga pagesat që duhen bërë, nga mundësitë e reja të punësimit, sigurisht që e shoh që çdo gjë do të jetë edhe më me shpresë dhe më optimiste. Denisa, unë për te optimizmin që padyshim të gjithë jemi kemi zgjedhur të jetojmë në Shqipëri, kemi zgjedhur të sjellim një jetë fëmijët tanë në Shqipëri dhe të rrisim këtu dhe padyshim që optimizmi duhet na karakterizojnë, pavarësisht se flasim deri me shifra, me fakte dhe me ato që ne shikojmë për ditëshmëri. Për ditëshmëria për fakt keq nuk është kaq optimiste sa optimist jemi ne. Do të ndërpres vetëm për diçka, edhe në kontekst batute, ju kushini shifrat është fiksi ajo periudha pandemisë që ishte Covidi kur hapje televizorin, gjej ato shifre dhe mos ishte smurt me ndonjë Covidi dhe do shalditi. Me do shalditi shpejt ndryshe. Kjo edhe po të merresh me ato shifre ti se do smurt dhe jesh pa shpresë. Ndërsa mua më vjen keq të them që ai realiteti që jetoj unë nuk e di sepse duhet kaq ndryshe. Shiko, duhet kaq ndryshe ai realiteti që jetoj. Misioni jon është që ti mbajmë të rinj kaq optimist sa që janë Krisi dhe Ida. Pra, ne si brez kemi si mision, pra duke qenë se ne jemi brezi i cili ka përgjegjësinë për të drejtuar këtë vend, pavarësisht se kush janë ata që janë në krye, ata që drejtojnë, domethënë është pothuajse e njëjti brez, ka përgjegjësinë që ti mbaj të rinj kaq optimist si ti mbajmë në Shqipëri, sepse kjo është shumë që brezi juaj ta bëj mirë këtë detyrë, se më besoj që mungojnë shumë, e keni bërë shumë keq. Ose më bëni gabimin. Janë njerëz të prirur ta demotivojnë brezin e ri dhe kjo është arsyeja pse nuk po bëhet. Nëse ne kemi bërë shumë keq, duhet ndryshojmë diçka. Po pra, ndryshimi duhet të vijë nga ju. Dhe natyrisht që ne nuk mund të ndryshojmë nëse nuk themi që jemi keq. Po pra. Ky është problem. Ky është hapi i parë. Hapi i parë, ta pranojmë. Shikoj, shikoj edhe në syprindër. Dhe normalisht për të kuptuar. Me ne dhe ajo është e shtynë. Jo, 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 thon as në moment që jemi keq, jo, them, nuk them për panë, po përfshi brezin e parë. Pra, ne duhet ta pranojmë që jemi keq, ne nuk e kemi me ju, ne duam që ju t'ju mbajmë këtu. Pra ju mos ikni. Ju të ndërtoni jetën këtu, ju të krijoni familje këtu, ju të bëni fëmijët këtu. Kjo është ajo që ne duam. Dhe për këtë patjetër ju do zihemi me njëri tjetrin ne. Brezi jon. Do zihemi me njëri tjetrin. Problemi është që çdo gjë e bëjmë që të rinj në Shqipëri. Ata që janë jashtë të kthehen, të bëjmë një Shqipëri ku njerëzit ta kenë të lehtë të ndërtojnë një familje, të blejnë një shtëpi, të bëjnë një fëmijë, të bëjnë dy, të bëjnë tre fëmijë, të jetojnë një jetë normale, të kenë një spital normal ku të shkojnë të kurohen, të kenë një shkollë normale ku të rrisin fëmijët si ata në Europë. Kaq është misioni jon. Po bëm këto, jemi rregull. Pa. Ja ta dëgjojmë Krisin optimistin. Për te të qenurit shqiptar, për te të qenurit femër, mashkull, edhe të gjitha këto, unë mendoj që njerëzit duhet të shikojnë veten e tyre në aspekt personal, që do të thotë, duhet të bëjmë llogaritë jetës tonë, se ku ndodhemi, aftësitë tona, dëshirat tona, talentet, gjërat që na japin satisfaksion dhe pikërisht të ndjekim ato. Për te të gjithë problemeve që ka shteti jonë, ne s'mund të zgjidhim të gjitha problemet, po në rastin e bëhemi një e mirë e vendit tonë duke kujdesur për veten tonë, atëherë kjo gjë do filloj hap pas hap të bëhet perfekte. Faleminderit. Në lumë të goja.
Shpresoj që me gjitha diskutimet që bëjmë, me përplasjet që kemi, me shifrat që themi, optimizmin që japim, të ndikojmë dita ditës. Për këtë jemi këtu nga e hëna në të premte, unë në rolin tim, duke falenderuar edhe të gjitha ata që bëjnë pjesa për ditës. Me falimderit Denis, falimderit Pano, Ida, Kristi, publikut juve që na ndoqët, bashkë jemi nesër, tuku si gjithmonë ka veç një ses në rëmpes, Top Channel.